Pej momentit që ma kanë vra mikun tem Boshkon, me pas mundësi, krejt shqiptarët isha dekun. Po harron Burgi. Po harron se edhe unë jam shqiptar. Tahir, krejt kto punë, është dasht me menu mirë para se m'ja nis dallaverën. Hajde, ecni tash. Mos u ngut, Burgi, mos u ngut. Pse mundesh me na nimu pak? Një po të kallzoj se unë nuk ngutna shumë. Veç atëherë kur mushet menja, unë ia dho plumin në të ballit. Ty bek? Qa më ke tek bre? Tonë kohën po më thirr bek. Valla bash shumë ke lodhë. Kemi marrë vesh që këtë vrasje e ka ba e motra e Mujë Kaçakut, edhe ato me sakicë. Hej! Po që djalë! Nalu që të nalu! Këtu kem ushtarë shqiptarë, që kanë mrri m'u bo edhe oficera t'Krajlit. Veç, po thu për Romën, nuk po dishe kurgjo, ha? Sot ki urdhën me dalë nëpër katun. Me arrestu najkën, a? Jo. Veç ki m'u njoftu me katunarët edhe me katunin. Pej qanehit ka i arti. A mos bon vaki e ke pa një burrë me plis. Pak ma i ri se unë qështu. Hmm, burrë me plis. Unë nuk i kam pa, veç më ka thonë dikush që i ka pa dy burra me pushkë. E kishin marrë njonin edhe ishin konë tu çu dikon. Sot jena dalë nëpër katun me ju vetë se a keni nevojë diçka me ju nimu. Te me na nimu neve a? Ec more pa çfarë nimu më lale. Qëllimi pse përfundoi ajo shpi është qysh ta kom spjegu. Hini arrestone vrasësen e xhanorit Sasha. Po motrën e atij kaçakut Mujë. Bek, a nuk po m'njeh a? Roma jam. Çfarë Roma more? Unë të pava të lidhun për lisi që atje, e që ata më dhimte? Se po m'duhet m'i tubu do pare. Nuk e di a ke ni që e kanë marrë babën tem peng. E po lypin pare për me lshu. S'pas në një kurgjo vëlla. Boll po më dhimë. Ja, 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 me vra mos vëlla kërkon. Veç m'ja dhonë njonit një shuplakë nxehtë në bir të veshit. E kuj ashtu Osman? Sa ti djalit si po shkon mas atij mjeshtrit. Ish i shishëm edhe faqja po ju kruj ke m'ja dhonë një shuplakë. Mos e lëshoftë Zoti naj njeri t'lig me na ardhë n'derë, se nuk kena me t'korit ty as veten. T'lumtë goja Idalin. Ju pastë baba gjithmonë. Çka baci Xhafer? Po tha që të ka në vend babës. Nejse bash krejt qashtu nuk thash. Amo qashtu diçka i paska ra. Pse na vret shka, e na lufton kjo nuk është çudi. Veç për që qohet shqiptar i zi. E lufton me shqiptar. Edhe unë kum ni për një farë oficeri shqiptar. Rëzen, po. Po ti i zoti sa jam ai. A do m'u kthy a? Jo Feride. I zoti kësaj shpi është baba jonë. Beka. Kjo shpi gëzohet veç kur t'ja nin zanin atij. Kapedan moti nuk e kum pa motrën tem. Ka marrë malli fort për to. Dhe po më doket diqysh sikur po më thirr. Sikur ka nevojë diçka. Sot doshta me shku te Muja. Po masi dul baba Mehmet, nuk po e lan në zyle dhe ai punën vetëm. Besa more sa drejt ta dish se ky Hyqmet e ka marrë për pjecën edhe tyben ka që e nal kush mu. Mora vesh mos dashte me thonë e ka marrë të pujzën. Masi e përmene te stanica. Po thonë që një në shqiptar që po flasin hallki për to. More ti poslaneka, qa dreqin je? Mati fjalët mirë se përndryshe. Mos më thoni që më keni pru lajm t'zi. Oj non që i të këqyra në imropa bre. Mu shkatu një plot ushtare gjanar. Po hinë shpi për shpi. Unë jam shqiptar, jam oficer. Oficer! Aha, do me thonë ti koke qaj që po flasin zi e terr për ty, a? Po lypi prej teje oficeri shqiptar. Kallzoje veten e gjoje Ramën. E largo qato fjalë që po fliten për ty nëpër katun. Përndryshe, badihava i thu vetes shqiptar. Bo ka mirë që i katunin majstori. Mo ne s'ka moli. Unë s'u mërzit fort. Njerëz të egër janë këta. Po ban. Unë s'lejoj me folë këson fjalë për popullin tem. Nika, edhe pse të du me shpirt, nuk po muj me të pa me sy. Sa keq janë tu folë për ty. Kena me gjetë udhën kismet m'u kthy n'katun. Aty i ki edhe fëmin. Djali t'u ka bo burrë. Ashtë dikush këtë shpi, ej! Ajkun? Po ky za? E qështu është kur i len njeri robnimin vetëm. Po thonë që ta kanë rrethu xhanaria shpinë. Qysh? Kur, kush? Be, besnik? Nanë.